pare punës duke qështje emrash, se duhet dhe Zoti Bardhi dhe Zoti Gjetmakaj. Ndryshimet në statut u bën ndryshimet për funksionet. Po. Pra, u shtua që në kryesin e Partisë Demokratike... Po, kishte dhe funksionet tjera, po ndalemi të dy nën kryetarë. Do të ndalemi tek të gjithë se është e njëta situatë. Që funksionet që janë në parlament, kryetar komisionit parlamentar apo nën kryetar të komisionit parlamentar, kryetari grupit parlamentar, nën kryetarët e grupit parlamentar, sekretari grupit parlamentar, kryetari i kuvendit apo nën kryetari i kuvendit në çdo rast që të jenë automatikisht antar të kryesisë Partisë Demokratike. Pjesa më e madhe ishte grupimi Bardhi. Ishte grupimi Bardhi. Nuk e kam parë në këtë situatë, pjesa më e madhe, por ja që ka pasur edhe nga ata që s'kan qenë tek deputetët që erdhën me zotin Bardhi. Pra, absolutisht ne nuk mund të fshihemi pas gishtit, dhe këtë duhet ta themi, një nga arsyet kjo është që këta deputet, zotërinë të nderuar dhe zonjat të nderuara, pasi një periudhe shumë të gjatë, kundërshtimi, periudhë të gjatë kundërshtimi, edhe të mënyrës të zgjedhjes së strukturave të Partisë Demokratike, kundërshtimi dhe të kuvendit të 11 vjetorit të Partisë Demokratike, pasi pan se ku është e vërteta, ku është e drejta, ku janë demokratët, absolutisht reflektuan, dhe këtë e themi publikisht, reaguan, pranuan strukturat e Partisë Demokratike, pranuan kuvendin e 11 vjetorit, pranuan kryetar të Partisë Demokratike Sali Berishën, dhe patjetër, strukturat e Partisë Demokratike, ato strukturat të dala nga kuvendin 11 vjetorit, kuvendi historik i Partisë Demokratike të 11 vjetorit i rithemelimit të Partisë Demokratike, absolutisht, derisa i përqafuan, pranuan vendimet dhe ju bashkangjitën aksionit opozitar të Partisë Demokratike, duke filluar që në parlament, madje duke marë edhe drejtimin në parlament. Dakord, edhe vlerësoj sinqeritetin. Po, jo vetëm kaq, unë do thoja se si kryetari i grupit parlamentar dhe si nën kryetar ai tashmë është edhe i përfaqësuar, le themi institucionalisht, gjithashtu edhe Gjekmarkaj, që është nën kryetari i kuvendit, dhe është nën kryetari i kuvendit nga Partia Demokratike. E para, e dyta, për të shpjeguar edhe atë merak që her pas here në media e nxjerrin, se janë të pavotuar, kaluan pavot. Nuk është e vërtetë, për arsye se deputetët janë njerëzit e votuar të një partie. Kanë marrë votën e qytetarëve dhe si të tillë ata janë të plot besueshëm për të qenë pjesë e një strukture të Partisë Demokratike pavarësisht të votës. Dhe këtu po ju sjell një shembull. Deputetët që të gjithë të Partisë Demokratike janë ex officio antar të Këshillit Kombëtar të pavotuar. Edhe un jam antar i Këshillit Kombëtar i pavotuar si deputet. Antar kryesi është edhe gjë. Po, antar kryesi është edhe gjë. Po ju sjell shembull përsëri. Kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, kryetaria e Forumit të Gruas të Partisë Demokratike janë automatikisht ex officio antar të kryesisë të pavotuar. Pse? Se janë të votuar në një strukturë tjetër dhe janë eksopi. Pra, këto janë parashikime që i ka statuti. Pra, statuti kishte këto parashikime, shtoi edhe këto të tjerat, që edhe këto pozicione, që janë shumë të rëndësishme, ashtu si kryetari i forumit është një s'ka nevojë për votë. Shumë i rëndësishëm, nuk ka nevojë që të votohen në kryesinë për të vajtur në votë